Kan kaluar 5 vite që nga vrasja e 4 protestuesve në sheshin para kryeministrisë dhe ende drejtësia nuk ka dhënë verdiktin e saj. Drejtuesi i protestës opozitare Tati Viti Edi Rama, i cili sot gjendet në postin e kryeministrit të vendit, adresoi përgjegjësinë tek sistemi korruptuar i drejtësisë. Para familjarëve që merrin pjesë në ceremoninë përkujtimore të 4 të vrarëve, Ziver Veizit, Faik Myrtajt, Heguran Dedës dhe Aleks Nikës, kreu i ekzekutivit tha se politikanët dhe gjyqtarët e korruptuar janë ata të cilët po pengojnë që të bëhet drejtësi. Çdo politikan që sot nuk sheh tek familjet tuaja, tek prindrit dhe jetimët e 4 dëshmorëve të 21 janarit, barën e vetë detyrimit për t'i hapur rrugën drejtësisë, nuk do reformën drejtësi, po është pengesa kryesore e saj. Çdo prokuror dhe gjykatës që nuk ndjen sot peshën e turpit për vuajtjen tuaj të pashoqe, për ballmurit heshtur të kështjellës sistemit korruptuar drejtësisë, nuk do reformën drejtësi, po është vetë arsyeja pse kjo reformë duhet bërë me çdo kusht. Fakti rënqethës se dosja 21 janarit është e vetmja dosje e mbetur pa gjykuar nga viti 2013 në gjykatën e lartë të Shqipërisë, ndërkohë që gjykata e lartë ka kohë që ka nisur punën me dosjet e vitit 2014, delet e të pronë, për të kuptuar se kush e ka kapur për fyti drejtësinë shqiptare, për mes gjykatësish që një zot e di se sa më të rënduar nga sa mund të parafitrojmë ne, e kanë ndërgjegjen e tyre. Gjatë gjithë konferencës, kryeministri u mundua që të shkarkoj çdo përgjegjësi nga vetja për ngjarjen e 5 viteve më parë, duke thënë se ai nuk e ka tradhtuar gjakun e viktimave të asaj proteste. Unë e di shumë mirë, fort mirë, se plot shqiptarë të ndershëm dhe të revoltuar prej pandëshkueshmërisë së kthyer në sistem drejtojnë mbi mua gishtin e akuzës për zvaritjen tuaj cilësore në kërkim drejtësisë. Ka jo pak ndër ta që shpirti i ardhur majt hundës nga marrja zvarre drejtësisë për një kaste të korruptuarish lidhur në mish me thonjë të interesave të erëta të politikës dhe të krimit, më quajnë tradhtar të 21 janarit. Por sot nuk jam kokulur për para jush, pikërisht sepse nuk e kam tradhtuar 21 janarin. Kjo qeveri nuk e ka tradhtuar 21 janarin, sepse kemi punuar çdo ditë me përkushtim adetar, duke hapur një kantier të madh reformash shtet ndërtuese, për të rilindur Shqipërinë rënuar nga autorët e 21 janarit dhe për të bërë shtetin që u ka munguar shqiptarëve për vite e vite të tëra. Për Edi Ramën, reforma në drejtësi do të sjellë paqen e merituar të 4 viktimave të 21 janarit, por ai harron faktin se është pjesë e njëtës kastë politike që ka kapur prej vitesh sistemin e drejtësisë. Unë dua t'ju siguroj të gjithëve ju se personalisht nuk do të lejoj që Partia Socialiste ta tradhtoj reformën drejtësi. Dhe e konsideroj reformën drejtësi gur themeli për moralin e qeverisjes son. Udhëhiqem dhe do të udhëhiqem nga domosdoshmëria për të mos e tradhtuar 21 janarin si një çështje themelore në rrugën e reformës në drejtësi, i përjetshëm qoftë kujtimi
i atyre katër njerëzve të zakonshëm që vazhdojnë dhe japin një kontribut të jashtëzakonshëm në rrugën tonë shumë të vështirë, por jo të pamundur për të ndryshuar këtë vend dhe për të përmbysur sistemin poshtrues të drejtësisë në këtë vend. Pas takimit në Kryeministri me familjarët e viktimave të 21 janarit të vitit 2011, Rama zhvilloi homazhe në vendet ku vran katër protestuesit. Ata vendosën lule në pllakat respektive ku ran për tokë të qelluar nga Garda Republikës së Pushtetit të Sali Berishës. Opozita asaj kohe doli në shesh për të protestuar ndaj korrupsionit qeveritar, i demonstruar në videon Meta Prifti. Protesta përfundoi me katër të vrarë. Sot pas 5 vitesh familjarët e tyre ende ndyrëve të gjykatave, pa mundur të gjejnë drejtësi. Kryeministri Rama u zotua se do ta kishte kauzën e tij më të madhe politike, por përfundoi duke qeverisur me përgjegjësit e viktimave të 21 janarit. We'll be right back.